Florimzani ishte prerë në fët dhe qafë, ishte therrur me thik në shpinë dhe ishte pasur edhe lëndimet e tjera në pjesë të ndryshme të trupit. Kështu deklaroi mjeku ligjor Flamur Dylhasi që përpiloi raportin autopsisë për të ndjerën. Lidhur me pozitën e viktimës dhe personit cili ka shkaktuar plagën, nuk mund të jepet mendim pa arsye se pozitat e personave janë në lëvizje dhe nuk mund të jetë mendim i me fill dhe meritor. Në cilën dorë e ka patur mjetin gjithësisht frikën e personit që i ka shkaktuar këto lëndime. Mjeku ligjor bën përshkrimin e plagës dhe përcaktohet vetëm te viktima, të objekti i punës. Mund të jap shërime lidhur me plagën, ndërsa lidhur me dorën e majt apo të djathtë nuk mund të jap mendim. Lidhur me lëndimin në pjesën e prapë të shpinës. Këto anës shpjegime ndaj tani viktimës për pozitën e përdorur të armës ndaj Përgjigjja është e njëjtë. Si paraprakisht, plaga gjendet në pjesën e pasme të viktimës, në regionin e sipërm të anës së djathtë të kafazit të krahorit. Tani viktima nga momenti i shkaktimit të plagëve ka mundur të bëjnë ndonjë lëvizje, të hecë për ndonjë distancë të caktuar. Lidhur me pyetjen e avokatit, është pyetje me paragjykim. Dhe me paragjykim dhe mund të shiqohen vetëm në vendin e ngjarjes. Në bazë të njollave kufumore, në bazë të njollave të gjakut të lëvizjes së viktimës. Përgjigjet i morën çfarë i morën, cila shkesë mund na ndihmoj për të përcaktuar pozitat, drejtimin, kahjen dhe mjetin, për cilat i ushtrova. Për të përcaktuar pozitën, kahjen dhe mjetin. Nëse jo mjekësia ligjore. Është të përshkruar. Sa i përket kësaj pyetje është të përshkruar dëshmi mbi lëndimet e krasta, tek pjesa e raportit i thoi rasë në kodekëve, dëshmi mbi lëndimet e krasta. Në pikën 1, 2 dhe 3. Janë të sqaruar edhe mjeti, Janë të sqaruara edhe mjeti, edhe kohja, edhe gjithat janë të sqaruara. edhe kohja, edhe të gjitha. Besoj se nuk qenë shumë i vërnaqur kur kam lexuar ekspertizat. Dhe asnjë nga pyetjet të cilat mund të shqetësoj në këtë çështje nuk zgjedhet me këtë përshkrim në ekspertizë. Unë jam dakord se keni përshkruar pozitën e lëndimeve, mënyrën, thellësinë, gjatësinë e prerjes e tjera e tjera. Por këto nuk bëjnë pjesë në pyetjet të cilat unë kam parashtyr. Mjeti do të thotë a ka qenë në 2 teha, a në 1 tehë. A ka qenë plaga e shkaktuar në dorë djathtë, a në cilën dorë. Gjitha ato pyetje të cilat i parashtrova, unë nuk kam përgjigje në këtë raport. Unë nuk kam përgjigje në këtë raport. Kohja, më thonë, është nga mesi i anës së majtë të qafës, fillon vërtet, vazhdon mbi mollëzën e Adamit dhe përfundon në anën e djathtë të qafës, në formë të një bishti. E kom përshkruar thellësinë Ku është përshkruar thellësia në regionin e mbi mollës së Adamit, në regionin mbi mollës së Adamit, 1.3 cm. 3.5 cm thellësi. Nuk është e imja. Tani varësisht nga Përshkrimi i plagës. nga përshkrimi i plagës. Se plaga është shkaktuar me dorë të majtë
apo me dorë të djathtë. Në dorë të majtë apo me dorë të djathtë. Nëse është me dorë djathtë, Në rast se është me dorë të djathtë, apo me dorë të majtë, kjo është gjykata apo në rast se është me njerën tjerë që vendosin detyra e mjeku ligjor detyrat e mjekut ligjor, është të pashkruaj plagën në trupin e viktimës. Do të thotë nuk ka lëmi ose shkencë tjetër e cila na jap të shpjegimet të kërkuara. E vetë jashtë një si realizohet. ndoshta një bo pyetje pak në ndryshë, besoj se edhe eksperti mundet në nëllë përgjigje. Të kryetarën dhe mëni pra. Unë atës mujme me mërin të pyetjet. Kapacitetin edhe një orive i shtonë edhe pyetje. Një pyetje tjera. Është kjellë edhe një Apo janë të e. Ka në shtërë e morën. Po të s'ka shkencë tjetër që i merret me këtë materie, cila neve për e Fillimisht e kisha dhe pyetje Sarusi që vetë. Këtë gjë, duke thonë insistimin e përfaqësuesit të palës së dështuar në parashkrim në pyetje së ekspertët se është saktë se nuk ka shkencë tjetër përveç mjekësisë ligjore për të përcaktuar pozitën pojën dhe mjekun. Kërkon nga eksperte të deklarohet se në kuadër të detyrave të thirrjes shkollore visa akademike, apo të drejtë që të argumentime në shkencët të tjera. Të sharojnë që situat në raport me përgjithësit të si ekspert dhe detyra edhe përgatitur shkollore. Se përket, se pyetje, mjeku ligjor nuk mund të jep mendim apo konkludim lidhur me pyetjen se është shkaktuar me dorë të majt apo me dorë të djathtë, por ne mund të japim sqarime lidhur me bazë përvojës dhe eksperiencës që e kem, por nuk mund të themi saktësisht apo gjithsesi Nuk mund të themi saktësisht apo gjithsesi që është me të majtën apo me djathtë. Nëse je majtak, boll për bolla mundet nuk e ke përpara. Nëse je djathtak, e ke prapa. Pra ato dhe bëhet përshkrimi i plagës. Po jo mjeku të caktoj se është i majtak apo djathtak. Kur unë nuk di as mjetin, nuk e di nëse je majtak që kjo formë ç'kjo formë. Nëse je djathtak, po këto thër mund me sqarime. Duhet nga pas. Kanë mujt mu hulëm tu. Po në mungesë të pyetjeve të parashtruara momentin autopsisë, ka qëndosh përmes histopatologjisë mu vërtetu a ka pas apo që për eliminu. Me qenë se kanë qenë dy dëmtime, nuk mund të parashtoj njërën apo tjetrën cile ka qenë vdekjepruse. Pra arsye se të dyja sjellin gjakderdhje si të jashtme po ashtu edhe të mbrëmshme. Mund të dy plagë, si u shkaktuar Së bashku. Si u shkaktuar të dy plagë në vetëm në tyre Esenca është, po të ishte vetëm njëra, një nga këto. A do të kishte më shkaktuar vdekjen? Unë që të thashtë që dyja të janë zbashku, Do të jenë së bashku ka shkaktuar ose ka shkaktuar? nuk më bu prashtime në cunke. Sigur të ishte vetëm njëra nga ato, qoftë e para, qoftë e dyta. Po përgjigj vend Faleminderit. A është mundur që plaga e qafës të jetë shkaktuar gjatë lëvizjes së viktimës ose gjatë një përleshje. ose gjatë një përgjigj. Cila plagë konkretisht?
qafës, informacion dyat dhe ke pusta. Nuk mund të mohet, as nuk të përjashtohet. Nuk mund, as të mohet, As të përjashtohet. as të përjashtohet. A mund të përcaktoni pozicionin e saktë të viktimës në momentin e lëndimit? A mund të përcaktoni pozicionin e saktë të viktimës në momentin e lëndimit? Cilin pozicion, pra më shka. Krahasuar me shka. Raport me shka? Raport me Me thikën, me... në raport me thikën, po me mjetin. Me? Me mjetin. Në raport me mjetin. Regioni qafës, dëmtimi shkaktuar në regionin qafës, dëmtimi shkaktuar në regionin qafës, është shkaktuar me mjetin përpara qafës. me mjetin përpara qafës. Ndërsa dëmtimi në regionin e shpinës Ndërsa dëmtimi në regionin e shpinës është shkaktuar me mjetin pas shpinës, apo prapa viktimës. apo prapa viktimës. A është e mundur që plaga e qafës të jetë shkaktuar gjatë lëvizjes? A është e mundur që plaga e qafës të jetë shkaktuar gjatë lëvizjes kujna? Viktimës. Po. Në raport Në raport me kom, më Po shka. në raport shkaktet me post të qafa për në lëviz. Po, Që për to të shembull- një prokuror eksperte. Me qka për të me krasu? po du me krahasu edhe pozicionin e viktimës. A ka të se po supozojsh, Okej. instit njerëzdor është lëvizja për tash në raport me qka? Ose në cëllën situatë në lëviz? A ka pos thik, vendes, a ka pos shishe të ujtë, a qka që ka ujtë në... Po, a ka pas flik. A ka shumë edhe në çfarë pozicioni ka qenë këtu në këtë rast viktima. Pozicionet të spjegoj dhe përgjegjë. Ashtë në mundur edhe për çështjen e lëvizjes së viktimës së përgjegjë në pyetjet e përfaqësuesit të punës së dëmtuar teksti po ka bytejë që tha mundet me qenë në teatr byteja apo varësisht po nga lëvizja qoftë trupit të viktimës apo përdoruesit manovrimet me mjet. U përgjegjë. Okej. Atëherë, a mund të thuat se cila plagë është shkaktuar e para dhe e cila e para? Përgjegjë. Përgjigja S'kam pyetje tjetër. përveç 3 dëmtimeve që të përshkruar në pikën 1, në pikën 2, 3 dhe 4, jënë të përshkruar në pikën 1, që janë dërmishje në regionin anës së majtë të ballit të kokës dhe në regionin e modhës së majtë të fytyrës. Më të njëjta ndryshime kam shënuar që gjenden edhe në gjujnë e këmbës së djathtë. Vendi ku se vendohet është ka ndodhur rasti, është ana një pjesë jo është e natyrë. Ka pasur me pas kur, borë, si do qëtë, a ka pas viktima ndonjë gërbishje në gjuj ose në këmbë, ose që na me mujtë ka ardhë me një konstatim, me një mënyrë me thënë që a ka qenë pozita e tajtë të dje ka qenë horizontale ose shtrirë në tokë. Se viktima ka pasur një gërbishje, me qenë se vendi ku ka ndodhur rasti, është pjesë e natyrës që ka pas kur, zallë, do të thënë
pjesë kanë fillë që më në shkakton dhe ndërvishtë një. Nuk përshtot mundësia që të një ndjeri të jetë lëshuar në gjuhën e djathtë, Që ta një ndjeri të jetë lëshuar në gjuhën e djathtë, e më pas në anën e majtë, ku bolli i kokës dhe mollza fytyrës të ketë qenë kontakt direkt me mjetën tokën. që nuk në ndërmi është për skalën fotografinë të rëndinjohës për me konstatu që është nëse ka mund të jetë të Që muj, po më që muj pësë është problem. A bërë në po që ka të të share ma... Kjo është nga ofë, ka në fosën tjetër, së nga të një. Gjumë gjatë, të mështë. Shtyllë beton. Po, shtyllë beton. Që janë të rrëndura me numër 8. Pastaj keme traktor metra teqë, tek 7 që ato janë teqë, të kjo është i ka 7. Ku janë të evidentu në kushellave. Shtatë është për i pozicionit tjetër. Edhe është gjashtë. Në pasë, e që e shërë të të në dhe në fisë kuota, për me po fjerë ushtë. Mandërën? Të tashmë. Ka tashmë. Që shpatë? Gjithë shpatë në të Këtë shumë nëse... Shpegojnë se në gjashtë dhe shpatë. që të të Devo finire fino al mattino. Dove sto qua? Ben po të një po të një Prokuror, ben gjarë e bënë të gjakët e për pas një person? Do më thonë, të pika sot e pika... Shtetëqë dhe të Shtylla betonit, a? Betonit? Shtylla betonit. A i marës, do më thonë, është një person. Po është bo analiza e ADN-s dhe rezultën që është pozitë kërë i ndjeri. Po dhe një person. Po një person e të ndjeri. Qëtu dhe qëtu, dy vena. Po, qëtu dhe qëtu. A vi qëtu? Vëshqata. Vëshqata që është nga Italë.
fillon nga eksperimentën, telegrafi, sipas numrave të rrugëve. Këtë gjithë në vendin e ngjarjes, evidencimin numër 8, 7, 6 dhe 4. Edhe 5 që është ngjarë në eksport. Pyte nëse nëse nga këto dëshmi mund të konstatoj nëse viktima ka pasur rrugësin e lëvizjes pas banimit të plakë. Gjyqtar, do prokuror, prej shtyllës deri te Pellgu, a ka pas rrugës Njolla Gjaku? Pellgu ka pas Njolla Gjaku. Do më thonë, shtylla, shtaçe, po cila ke? Tetëshi, deri te Pellgu ku ishte kaçi, gjatë rrugtimit, a kem hasë Njolla Gjaku? Ishte 5, 6 dhe 7. Njolla të Gjaku. Sepse në Njolla të Gjaku fillojnë në mosë pas saj e qëta. Në është kene Peshën, tek shtylla, pastaj kene Po gjatë rrugtimit, a kem hasë? Gjatë rrugtimit është shkaqën, prej shtyllën, shkaqën. Jo, për qëtuj, për më interesin për qëtuj. Prej Peshka. Për qëtuj, gjatë rrugtimit, a kem hasë? Qëtu pas. Qatë të shkaqë. Do t'jena jo, veç ku jenë pasë. Do në falë në Ku kanë ndronë? nuk një në supozim. Ku kanë ndronë? E për supozim. E për shtëpida adhona se për një atëshajime. Nësë është të nëshë, nësë nuk është nga kështë. Jo, vishajmu me japë se më dhe mësun japë, normal. Mund të jabetëm saren, përgjitje. Mund të jabetëm saren, por jo në ndërmë. Bazë të shqeqimit të fotove të vendin ngjarjes, distanca nuk më duket që është e madhe, nuk e dija uhmat apo jo prej pikës në pikë, e gjatë. Mund të lëviz vetëm bazë menimit tim, me plagën në shpinë. Këtë e them për arsye se plaga në regionin e përparm të qafës, gjatë rrugtimit prej një pike në pikën tjetër kishte me lënë njolla në formë të pikave gjatë gjithë rrugës. Kurse plaga e shpinës është thith apo është të absorbu prej rrobave cilat i ka pas tani ndjeri. Edhe mund të ketë qenë një ndërprerje e njollave të gjakut nga një pikë në pikën tjetër.